Për festën e saj të 81 vjetorit janë bërë bashk koleg, miq e të afërm. Aktoria e njohur Dursake, Aishe Stari, ka festuar mbrëmjen e djeshme 81 vjetorin e lindjes në një fest e cila e ka rikthyer edhe një herë në teatrin Aleksandër Mojsiu, aty ku ajo ka kujtimet më të bukura të karierës së saj të gjatë artistike. Mjeshtre e madh, ylli trupës së estradës profesioniste të Durrësit, e njohur në mbar vendin për rolet e saj, për shkak të pandemisë nuk mund të festojë vitin e kaluar 80 vjetorin e lindjes, çka ka bërë që këtë vit të festojë në një mënyrë mjaft të veçantë. Surpriza e kësaj feste ka qenë edhe një libër album kushtuar veprimtarisë artistike të saj. Vet ajo u shpreh se ditëlindja ju duk sikur ishte ditëlindje të gjithëve, pasi ndjeu kaq shumë dashuri në këtë ceremoni. Ishte një fest e përbashkët, nuk ishte vetëm datëlindja ime, por ishte edhe atyre që asistonin, se ashtu më duk sikur ato e shijuan këtë mbrëmje. Kështu që kur bëhet datëlindja apo festa me shokëve dhe miqve, shkon shumë bukur. Se vërtet i jep dashuri, po edhe merr dashuri. Dhe kjo dashuria është gjëja më e bukur në jetë. Dhe nuk, të gjithë njerëzit nuk duhet të përtojnë të japin dashuri, se do ta kalojnë më bukur. E pyetur nëse do të vazhdoj karrierën e saj dhe me gjithë vitet që mban mbi supe, ajo u shpres se po, do të vazhdoj të punoj. Pa të tërsa të kalohet dhe një qikë kjo pandemia, unë jam aty në përshkollat në përkopshe, se nuk mund të ri pa punë. Regjizore Driata Dervishi e konsideron këtë event kulturor një moment gëzimi për të gjithë artistët, të cilët prej më shumë se një viti u është dashur të heqin dorë nga puna e tyre artistike. Është një kënaqësi shumë e madhe që sot festojmë ditëlindjen e një prej aktorëve themeluese, jo vetëm të varietesë të teatrit të Durrësit, por edhe të teatrit vetë, të teatrit Aleksandër Mojsiu. Them që është shumë bukur që evente të tilla bëjnë bashkë njerëz të cilët i kanë dhënë shumë arti dhe kulturës. Nga ana tjetër, unë që i rastin të falenderoj të gjithë ata që ndihmuan për botimin e këtij libri, që duhet thënë është një libër i cili përmban jo vetëm historikun e gjithë kësaj aktore të madhe, por gjithashtu edhe një pjesë të mirë të historikut të estradës teatrit Aleksandër Mojsiu. Nga ana tjetër, është një moment gëzimi sepse është rikthimi pas një viti e gjysmë. Ne kishim menduar që do të ishte në 80 vjetor, e megjithatë unë them që jemi me fat që po festojmë këtë ditëlindje, sepse siç e dim, një pjesë e mirë që na munguan dhe sot nuk janë më mes nesh, dhe unë them vetëm jetë të gjatë Aishës, qëndrof sa më shumë pranë nesh dhe gjithashtu na dhuroft akoma më shumë nga energjia që ajo ka pafund. Artistët e njohur si Mirushka Bashi, Xhelal Tafaj, Driata Dervishi, Sanie Hoti e të tjerë ishin pjesë e kësaj feste kushtruar një emri të madh siç është Aishe Stari. Ndërsa nuk munguan dhe pushtetar lokal në Durrës dhe drejtues të institucioneve të kulturës.